Rikthyem në studio, tani është koha për bisedën, sot në Prishtinë. Faktikisht, udhëtimi në Tiranë, në Itali është koncert, turneu i cili po shëtit në përvande të ndryshme, përfshir këto edhe Shqipërinë dhe Kosovën. Pas një koncerti siç raportuan mediat në Shqipëri të jashtëzakonshëm, në Tiranë dhe në Durrës, ky koncert do të vi edhe në Prishtinë para publikut në Prishtinë. Me neve në studio është Loran Gjafaj, violoncellisti, me cilin do të flasim sa i përket këtij koncerti në Kosovë. Faleminderit që je pjesë e emisionit pavarësisht rrugës së gjatë që bëhet për të kthyer nga Shqipëria në Kosovë. Faleminderit për ftesën. Po dërgoj fotot në WhatsApp për ta publikuar në ndërkohë dhe ti paralajmërojmë edhe shikuesit që vetëm po realizojmë intervistën sa i përket koncertit. Si shkoi fillimisht tregom në Shqipëri dhe përgjithsisht edhe në Tiranë edhe në Durrës që patet koncertin nga mediat që pash dhe lezova ka qenë një performancë jashtëzakonshme. Me ka qenë një interpretim shumë i mirë dhe publiku përgjithsisht janë ndarë shumë të kënaqur. Po, ne jemi të kënaqur për këtë koncert, është një realizim shumë interesant, mjaft i rëndësishëm personalisht dhe për ne, sepse ne luajmë një repertor që na ka shoqëruar gjithë jetën, unë recital së bashku me pianistin italian Maurizio Ballini, që është një nga pianistët më të mirë europian sot dhe jemi shumë të lumtur sidomos pas këtyre dy koncerteve që ta përfundojmë me një koncert në Prishtinë, sepse është një emocion i veçantë për mua sepse luaj për herë të parë në Prishtinë, edhe në Kosovë, edhe një organizim mjaft serioz edhe afatgjatë, siç është Kammerfest, festivali i muzikës së dhomës, që me sa di unë është në vitin e 20 të organizimit të tij. Dhe jemi shumë të lumtur që jemi këtu për koncertin e sotëm. Është udhëtim në Itali koncerti, i turneu në fakt i cili, si që tash po u thënë për vende të ndryshme. Ka një arsye pse quhet kështu, jo vetëm që do të performohet vetëm në Itali, por faktikisht të gjithë kompozitorët të cilët janë përfshirë në këtë koncert. Në kohën, kanë realizuar veprat e tyre në kohën edhe kur kanë qenë në Itali? Po, është një program mjaft i veçantë nga kompozitorë shumë të njohur si Chopin, Liszt, Dohnányi dhe Busoni. Por këto vepra nuk janë shpesh të luajtura, me përjashtim të sonatës së Chopin, që është një nga kryeveprat më të mëdha të shkruara për repertorin për violoncell dhe piano, dhe vepra e fundit e shkruar nga ky kompozitor i mirënjohur. Ndërsa veprat e tjera, veprat e Liszt janë publikuar vetëm para 10 vjetëve për herë të parë, nuk ishin të njohura më përpara si manuskripte. Dhe shumë interpretues të violoncellit, instrumentit që unë luaj, kanë filluar të interpretojnë këto vite dhe është mjaft interesante edhe kjo pjesë. Dhe dy veprat e tjera, Dohnányi dhe Busoni, janë premierë edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Edhe ishte shumë interesante të vinim bashkë këta kompozitorë, sepse vërtet i kanë shkruar këto vepra në një periudhë që kanë jetuar në Itali dhe të inspiruara nga artet e tjera që janë artet pamore, ose legendat, historit në Itali, popullore, ose veprat e letërsisë. Liszt dhe Busoni janë jo vetëm dy kompozitorët më dhenjë dhe pianistët më të mëdhenjë të historisë, por janë edhe persona mjaft intelektual që kanë shkruar gjithmonë, veprat e tyre titulohen Dante Sinfoni, apo Faust, apo në Kapelën Sixtine, që është një vepër që luajmë sot. Kanë me inspirim nga autorët më të mëdhenj, nga Goethe, nga Michelangelo. Edhe është pak një vërtet si një udhtim muzikor, por edhe një histori që tregohet nëpërmjet veprave të renditura njëra mbas tjetrës. Përmendëm që pjesë e koncertit do të jetë edhe Maurizio, kështu që të flasim për këtë bashkëpunim që keni pas ju sa i përket këtij turneu. Po, Maurizio e kam njohur shumë vite më përpara, kur isha akoma student në Paris. Unë jetoj në Francë prej 20 vjetësh. Dhe ai ishte, kam parë një koncert mjaft të rëndësishëm atje dhe kemi marrë pak bashkëpunimet bashkë, më pas jemi njohur mirë edhe nga miqët e përbashkët muzikantë që kemi luajtur, edhe është një kënaqësi shumë e madhe, ishte jashtëzakonisht i lumtur që luan këtu edhe shenjë një entuziazëm shumë të madh, ka dhe ca gjëra shumë të veçanta. Si Shqipëria, si Kosova, në lidhje me vendet e tjera. Njëra këto është për shembull që mesatara e moshës në koncertet e muzikës klasike është shumë e ulët se në vendet e tjera. Kjo për shkak të kulturës relativisht të re të
këtë lloj koncertesh në Shqipëri, nëse shohim sallat e mëdha në Francë apo në Gjermani apo në Itali, ka një mesatar e moshës rreth 60 vjeç, sepse ata janë një brez mjaft i kultivuar me këtë lloj muzike që e kanë ndjekur gjithë jetën edhe e kërkojnë këtë gjë, pra bëjnë hapin që të shkojnë në koncert, nuk mjaftohen me dëgjimin në CD apo në internet të muzikës klasike. Dhe është e vërtet që muzika klasike funksionon në fakt vetëm në koncert, sepse është muzika akustike, pra ke nevoj për kontaktin direkt të kësaj muzike, nuk mund vi me anë të mikrofonëve dhe tjerë, është ndryshe, dhe më thëmë. Dhe në Shqipëri, apo në Kosovë, është një mesatare mjaft e re moshe që vinë në koncerte, edhe kjo jep dhe mjaft shpresa, sepse mesatare e re moshës do të thotë që ky publik do të jetë dhe gjatë në kohë në salat e koncerteve. Ky është një problem pak në gjithë Europën në lidhje me artin pak intelektual që mendohet se është duke u shteruar pak publiku dhe kërkojnë format e tjera organizimi. Sigur se për juve dhe për Mauricio është hera e parë para publikut në Kosovë, po. Kështu që çka pret nesër nga koncerti, nga publiku përgjithsisht në Kosovë? Sepse sa kuptova, përshtypjet në Tiranë kanë dhe në Durrës kanë qenë shumë të mira nga ju. Po sepse unë në Tiranë luajmë shpesh edhe kemi një organizim, një festival që mbajmë për vit në Tiranë dhe në vendet tjera të Shqipërisë, po kryesisht në Tiranë, që quhet Different Trains, ka 8 vjet që organizohet tani më. Ndërsa në Kosovë kam parë pritjet e koncerteve të tjera që publiku është mjaft dashamirës, edhe entuziast për koncertet, edhe mjaft kurioz, do të thënë edhe për të njohur vepra të reja që nuk i kanë dëgjuar përpara, i mirëpresin, edhe artistë që nuk i kanë njohur përpara. Dhe ky bashkëpunimi me instrumentistë të huaj shqiptar nga Kosova, shqiptar nga Shqipëria, që apo që jetojnë jashtë. Çdo gjë është në osmoz, është një bashkim mjaft frytëdhënës, besoj, edhe pres që të jetë një koncert, sepse muzikantët nga që janë shumë të ndikuar, nga që do gjëndodhë në direkt, janë shumë të ndikuar edhe nga reagimi i publikut në koncertet e tyre. Përmendet që para publikut në Tiranë jeni shpesh, por pse ka që ndashur një kohë që gjatë për t'ju dëgjuar edhe publiku në Kosovë? Sepse unë personalisht kam ikur shumë i ri nga Shqipëria edhe nuk kam pasur kontaktet personale për të njohur edhe për të patur koncerte këtu, por tashmë me bashkëpunimin me muzikantë apo me organizues mjaft të zotë si që janë si Hana Vadivuku për Kamerfest apo si që është Dardan Selima në organizimin në Filharmoninë e Kosovës që ka për hapa gjigande në këto pak vite, më thënë, jam shumë i lumtur që orkestra e Kosovës ka arritur të lloj niveli në këto vite. Bashkëpunimi bëhet më i thjeshtë, sepse edhe komunikimi është më i thjeshtë. Dhe do ishte mirë që të ishte më shumë institucionale, por gjithsesi artistët i kalojnë këto pengesa me komunikimin e tyre profesional. Kur jemi këtu, si e vlerësoni ndoshta bashkëpunimet që kanë qenë mes Kosovës dhe Shqipërisë gjatë këtyre viteve? Përmendët që bashkëpunimi institucional ka munguar, pavarësisht që ekziston një kalendari për bashkët kulturor, nuk është që ka pas zhvillime shumë të mëdha. Megjithatë, ju artistët sikur keni shkëmbyer mes vete, qoftë ide ose qoftë bashkëpunime? Unë në fakt e ndjek aq sa mund të ndjek nga larg këtë lloj bashkëpunimi, sepse nuk mund të flas shumë për format arti të tjera. Por di të them që mund të ketë pasur organizimet përbashkëta në format e tjera të artit, për shumë ekspozitat përbashkëta të artistëve, apo bashkëpunime edhe në formën e teatrit apo të filmografisë. Të gjitha këto bashkëpunime janë më të rëndësishme në base për institucionet, pra më prioritare, sepse në base kanë më tepër jehon, por janë edhe bashkëpunime që duan një staf që duan një organizim mjaft të madh, ndërsa koncertet muzikore, praktikisht muzikantët e kanë të bërë programin, edhe janë shumë më pak impenjative si nga ana ekonomike, si nga ana organizative, edhe mund të jenë shumë më të shpeshta. Muzikanti në fund fundit ka nevojë vetëm për sallën, për karrigen, edhe pastaj të lihet i lirë, kështu që
Nuk e këtë fushë shumë e thjeshtë, sa bashkëpunimet teatrore, apo për shembull një ekspozite për bashkë, ku duhen transportuar veprat e artit, midis shteteve. Aty mund të ketë mjaft nevojë për organizim edhe mund të ketë problematika, pra për këtë mund të jenë më të rralla. Po besoj se nga ana artistike e muzikore duhet të jenë shumë më të shpeshta, sepse janë më të thjeshta. Mjafton që ti bësh besim artistëve dhe nuk është diçka kaq e vështirë. Turneu u them në Itali do të përfundoj me Kosovën apo do të ketë edhe koncerte të tjera? Ky plani për tani, për këtë vit mbaron me këtë koncertin e sotëm këtu, vazhdoj aktivitetin edhe me dy koncerte të tjera në Shqipëri tani, më pas javën tjetër nisem për në Francë, sa koncerte të tjera, por pastaj kemi disa idera për vitet më vonë, sepse këto organizime duan kohë edhe kemi ide për një vazhdimësi në Itali dhe në Zvicër, pse jo edhe me një orkestër nga Shqipëria dhe nga Kosova për bashkët. Ne sigurisht do të jemi pjesë e koncertit për të parë nga afër se si do të jetë, për të parë pashtu performancën që do të keni. Unë falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit, pavarësisht siç thash rrugës së gjatë që keni parë. Faleminderit. Nëse patë diçka më shtu për fund patjetër. Thjesht ju ftoj ta ndiqni, është një koncert që mbahet në orën 8 në amfiteatrin e Universitetit të Prishtinës dhe ky aktivitet, festivali vazhdon deri në datën 4 dhe 5 nëntor, dhe janë gjitha koncerte mjaft interesante midis artistëve europian me famë botërore, artistë shqiptarë që jetojnë jashtë apo nga Kosova, dhe muzikantët e rinj që kanë fituar mjaft konkurse të rëndësishme për moshat e tyre dhe që kontakti i parë me skenën është gjithmonë ai më i rëndësishmi, sepse ai bën që të jesh i formuar për të qenë në skenë ose jo, që ju ftoj që t'i suportoni dhe ta. Sigurisht i ftojmë edhe njëherë, të tregojmë edhe njëherë orën e saktë koncertit. Ora është në orën 8. Në orën 8 në amfiteatrin e Bibliotekës Universitare të Kosovës. Kështu që ndiqni këtë koncert nga afër, siç përmendëm, ka qenë një performancë shumë e veçantë në Shqipëri dhe e tillë do të jetë edhe në Kosovë. Faleminderit edhe njëherë që ishit pjesë e emisionit. Ju falenderoj, ju dhe juve.